Oh, we hadden wat filmen ook. Përshëndetje, mirë se erdhët në kanalin tim. Unë jam Eda, edhe sot, si që shikuat nga video, ja, kemi të ftuar Alexin! Okej. Përshëndetje, përshëndetje. Unë jam shumë e gëzuar që më në fund po e takoj një herë, faleminderit Alex që pranoi. I'm kind of a stan, do me thënë, po Alexi nuk e di që do me thënë stan, kështu që... Qa do të duash di që jam shumë old? Jo, stan do me thënë fan edhe stalker, a stan, po it's in a cute way. Okej. Do me thënë që jam fan se e hershme e Alexi, do me bëhet vërtet shumë qefi që përveç se po e takoj, po do bëjmë një transformim dhe unë do të bëjmë një drag queen nga the one and only the first drag queen in Albania, kështu serioze fare do me thënë, kështu që... Kështu që do me thënë je gati që tani je goc, do bësh si një burë që duke ti goc? Vura primer mjaftu që nuk jam gati. Okej. Dakor. Kështu që mendoj që do tjetë një ditë e gjatë, do tjetë një video e gjatë e sigurt kjo. Por, jam e sigurt që do t'i përqej në fund. Po, shpresoj që mbas 2 muajve të lëkura jote ta marrë veten dhe ti të vazhdosh të vazhdosh me video. Sepse kjo do jetë një eksperiencë e dhimbshme, me lot, dhe kaq. Vazhdojnë. Do qaj. Tani, si fillim, si gjithmonë, do mbulojmë veftullat. Unë s'kam shumë, kështu që do t'imbulojmë, do t'imbulojmë me ngjitës shkolle. Ky është momenti që përdorim produkte shkollore në fytyrë. Një sekond. Tani, urojmë që t'jemi in the frame. This is gonna be... Kjo do jetë shkatruste. Jo, rri ashtu që të dukesh në kamerë. Okej, I'm gonna abuse your face, sorry. Yeah, është ndjesi shumë e shpifur. Po të është s'kemi që t'i bërë. Oh my god! Amikën që t'ani, vetëm? Ja. Uroj të më mbetët në një fije. Jo. Të thash, për të bërë këtë vloj make-upi, është një abuzim i frikshëm i vetës. E, pësa ko të merë të bësh vesiren? Vare, do me thënë, në qëfë se duhet, nuk e di, numëri im është, si të themë unë, për gjysëmore, duhet a bëj për gjysëmore, po zakonisht kur jam marim shtruar, vete gati 2 orë. E bëjmë asë shumë t'i vetë edhe për tek portokalia? Jo, të portokalia, fatë mirësisht, e kam mësuar një nga grimjerët e portokalisë, që më ndimon, do me thënë, me make-upin, so, tani, he smooth in pak. Ups, hiko, kam këtë nëse do për t'i krehër. Në! Okej, nga që kam parë të video. Dhe tani bogati frit. Uuu, there it is! Êshtë i bugati të vuash. Oh, duhet të të thëje që nuk duhet të kishe veshur bluze. Ja, s'ka gjë se latë kjo. Dhe ishte... Mos merë frim! Dhe mos hapsit. Dhe mos hapë sytë. Mos jeton. Ah, by the way, një nga gjëra do me thënë që dalohet në momentin që blokon vetullat, është që duke shumë... Saglije. Lak, po. Mu t'i hapë sytë? Ja, mu t'i hapë sytë. Oh my god, duke mësi të gjyshja të... Yeah, në fakt edhe ajo, ashtu ishte do me thënë. Hishnim thjesht vetullat, sepse në momentin që hish vetullat, bësh 60 vjetë më plak. Okej. Tani, a e gjëja ishë të bë... Oh my god. Në kemë bi Jeffree... Kemë bi Jeffree Star tani. Tani, gjëja ishë të bëjmë ne, është do presim që shtresa e partë thajt, do vëmë edhe shtresën e dytë. Në kishtë të gjellur pak kokainë. Përpë nga përpare. Do presim që kjo shtres të thajt, do vëmë edhe shtres në dytë dhe pastaj do vazhdojmë me pikturimin e fytyrës të ndetëre. Tani, duhet të specifikojmë një gjë, që unë kësë make-upin një personi tjetër ja kam bërë vetëm njerë. So, në qëfë se do jetë një disaster! Nuk mbam përgjësi! Nuk mbam, jo, ideja është drag, kështu që thjesht hidh një lokë më të madhe me make-upin në fytyrë, and it's fine, okej? Tani du të vizatojmë outline-in e veftullave me këtë gjënë. E disa me shpjegoj unë me këtë gjënë. E kam parë të... Që do jetë këtheje kokën këti. Me lapsin e zi. Me lapsin e zi. Ekspertja, këtu ndimon.
Tani, do ta fillojmë këtu te vetulla jote originale. And we're going to go high. Duhet të kthesh pak më këtej. Po, po, tjetër. Dhe unë duhet të... Po, mbahem. Të mbahem pak te surat e jo. Do kem vetullat që kam ndërruar gjithmonë. Basically. Yeah! Lupe ka bile! Okej, tani the challenge është të bëf njësoj. Tani, këto nuk do jenë kur njësoj. Këto asë komshia dhe me thënë, këto do jenë shumë. Shrit lakë. Kushërëria që nuk flasë. I mean... Një arri në Amerikë. Tjetër arri në Bulqirë. Aaaa! Mos qërështë! O parë! Ideja është që... Pëse të përdorim e shit lot of concealer që ti... Ti regulojmë, sepse e ke pare sush... I mean... They're nice! Po duket si hienat tek Simba. Basta po shkojmë aty. Për një sekundë do të regulloj pak të pjesën në fillim. I like them. Shouldn't this be... Hmm? Sorry, më falë mjeshtër që vura në pyetje mjeshtërin tuaj. Ashtu. Pushëll. Tani do përdorim një këshu si tip kremi pomade që të t'imbushim edhe... Për do lëfë t'yre t'bëju, tani këto ka një... Wow! Do me thënë duke t'bitchiness, që pa bërë gjëth, thjesht outline-in e vetullë. The evilness. Yeah! Don't you wanna be evil? Tani... Wow, girl! Tani, presupozohet që ti ke bërë shumë make-up-e që janë natural. Le të themi natural looking. Ky nuk është një përgjë. Do me thënë, ky nuk është një make-up që të shkosh dhe dalesh nga bloku, basically. Po me ble bukën? Ja, është përdasëm. As... Po si krushk! Ta shtim nga të një unë. Imagino, vezirë si krushk. Hap derë në të veti. Where is the bride? Ja, jo, veziria nuk shkon as i dasëm, vetëm të dasë ma e vetë. Edhe të dasë ma e vetë mundësish nuk shkon. Sa firmos dokument... Sa firmos dokumentat për ndarjen e pasuris, that's it. Kemi bërë edhe disa qimëza që të duket pakës më naturale. Dali, dali, t'ja shtojmë edhe kësaj këti. Oh, girl... Po që të bëjun këta? Ka? Këtë vijen e prerë. Ka vi? Këtë cipër? Jo, këtë po është këshu, pastrimin. Pa hënjër. Bërë gabim. Mërë dhe pak. Po se të zezën e vizatën prapë, po. Jo, me është mirë. Pjesa po është vetullës falco, ta bëjmë me këtë... Concealer, që kjo edhe kjo si tip foundation është, do me thëmë do të bëjmë me të bardë, që tjetë... Highlight. Sta më falë që tjetë në mundur. Do me thëmë edhe highlighti tjetë i bardë. Kjo është ideja, kjo është një loj make-upit, do me thëmë që të duket mirë në kamera, në foto... Kajq. Ose në scan. Ose në scan në momentin që ke një distancë të caktuar nga publiku, sepse në momentin që e shef live, duket që është tjeshtë një... Glamorous clown. E ke parësysh, kjo është ideja e vezës. Po si e rrdi emre vezire, për shëmbull? O futa tek sa e zvete Shakira epizod i par, e thoshte... Se di, bundrova, po ja ishte emri aktores. Ishte emri aktores, jo. E shiko, emri vezires... Se mbemen që ishte ndryshe shkurt duke t'ishte vezire, diqka e tjo, se mbemen. Ja. Unë kisha menduar një personaj që... Letë të themi kishte karakteristikat e vezires. Dhe nuk i kisha gjithur një emër dhe takoj një mikeshën time inën që më tregon një histori për halën e vetë dhe unë po tani po e thëmë këshu trot qëfare do me të bëhë me të përbajtër ekskluzive ekskluzive dhe më thaj që jetonte në Greqi dhe e kishte emrin Maria këtu po e shpik e kishte emrin Maria dhe pas taj thaj që në fakta Maria e bërë thasi që të bëjnë shqiptarët ku shkojnë në Greqi që ndrojnë emrin se ka vezire. Dhe më thash, okej, kjo e emër duhet përdorur zesbë. Se ka dhe historin brënda. Se ka dhe historin brënda. Dhe me thënë është good, është bad, është i lezetëshëm, është shqiptar, është shqiptar, është shumë pompos dhe është shumë funny. Edhe vezir nga ideja që... Pas të unë kam qefë edhe këto emër, dhe me thënë që i bëjmë neve shqiptarët, që është një emër që thelbin e ka mashkullor, të tipit vezir apo dash, dhe thjesht i ndryshojmë prapa shtesën dhe e bëjmë vezire ose dashe dhe emër gru. Unë kur kam regjistruar tutorialin tim të parë me make-upin e vezires... God...
Dhe me thënë ishte kështu, qa do presë, qa do lë, nisa t'i hiqja lokma të mdhaja me... me gjëra, sepse ishte shumë i gjatë. Tani do të vëmë këtë ngjitsin që ta kemi, dhe me thënë, si drejtim për të bërë eyeshadowing. Dhe kemi vendosur që të bëjmë një look me ngjyra. Me që në këtë kanali duam ngjyrat. Oh! Edhe verore. Verore. Po sigur ta kishë emrin verore. Verore Cosmetics. Jo, verore. Se kam mirë vezirja, apo është... Apo e ka ndruar shumë? E ka ndruar, e ka ndruar nga burrat që është martuar. Pritja, e relaxo, e fytytyrën. Nuk është... Mo e prish! Se prishet ma gjithë. Dale dhe këndezaj. Nuk duhet në gjithër këtu, se pare nuk ka funksion, e dyta më kryon rrua. Se ka edhe këshu që ti në gjithët... Ha, ja. I'm sorry. Të në qëtë cyber. Si mundet? Si mundet? Të marrësh poza seksi kur je në këtë gjëndje. Shtë pa mundet. Na, tani më duhet një këshu brush që të dhëmë këtë. Yeah, this is nice. This is nice. This is good. This is good. Dhe do përdorim Selen Cosmetics. Yay, paletën Explora. Explora. Hola. The bullying. Dhe do përdorim shade-in, si fillim domethënë do përdorim Savap. Ku shade-i kondicionerit? Next palette. Për pak se kështu ma prishë paletën, harova që është paleta. Kjo është shumë e pigmentuar, është paleta ime dhe mund t'i bëj çfarë të dua. Okej. Okay? Tani, do definojmë, e ke parasysh një loj kristi, një loj qepale, që nuk është qepala jote, por që ne po e kryojmë do me thënë nga zeroja. Për gjithësht me vezirin, ke gjithë të bëshme shumë gjyra, apo thua e kusë të dali para? Jo, varet, qiko, varet edhe nga veshja. Pra, po veshën për shumë, e zjedh vetë, apo e marrë mund që ka nëse kostumografin? Te portokallia, po kemi kostumografin, po shumicën e veshjeve, dhe me thënë, i ka mund që mi kanë dhe, janë edhe, dhe me thënë, të qepura. Se më përqenë se vezirja gudzon shumë me ngjyrat, me lullet, me të... Po, domos të. Figurat e më dhe. Kërëvën e të zëmi si mami. Domos të. Ta bëjmë edhe pjesën... A, po, zakonisht mua më pëlqen që kur punoj me një ngjyrë, duha ta mbyll dhe me thënë nga të dyja sytë, jo të mbaroj njërë me njërën, pas taj ta bëjmë e tjetërin. Dhe më kanë thënë që kjo nuk është ide e mirë, po. Jo, pëse, të regonë vendosëmëri, dhe mbaroj punë me furqën. Ja, por që do t'i që si kur po më pëlqen. Tani, te qoshja, dhe me thënë te krisi, do përdorim pak lulleshek që ta intensifikojmë pak më shumë, dhe me thënë. Jo, po më pëlqen dhe me thënë që të erësoj dhe pjesën e jashtë me të sirit. Kjo mund të duket pak këshu fakta, por që normalisht do të akatim krisin edhe do të akatim krisin. Do e presim kokën. Kamera, tu flitet si që kam të njësë. Do e presim kokën. Do e presim. Nice. Tani, I need a blending brush. Yes. Tani do të ndisim edhe do të amblendim pak për jashtë. Në momentin do me thënë që bëhet kjo blending, mua më pëlqen. Kur kemi arritur do me thënë këtë, shife këtë blending ka që të ëmbël. Mua më pëlqen të shtoj këtë të verdhen që është, të verdhen neon, po që thjesht fare pak, sa për të bërë... Një ngjyrë, ndez. Sa për t'i dhe një ngjyrë që të bashkoj do me thënë me fytyrën tënde, po jo në mënyrë natural. Okej? Dhe pastaj duke përdorë të njërë të furtë, sepse unë jam person që më pëlqen të përdorë të njëti një all over and over and over. Kemi këtë pigmentin nga New Buy, që nuk e di qatë dreqin është. Po duhet dhe mua një pigment i bardhë. Që është 100% i bardhë dhe matë. Do funksionojt në me thënë për të setur këtë pjesën këtu si highlighter. Dhe për ta definuar dhe me thënë pak më mirë këtë pjesën e bardhë. A t'ja fusim të shtojmë në një ngjyrë tjetër? Po, tjetër, pëse vetëm e një. Okej, dhe ja fusim, we're gonna go with this blue. Blue, me ndojem edhe unë. A dolin e kamer? Me këtë blue në... Pra me një blue të ndezur. Me një blue të ndezur, duaj një blending brush, po që t'jetë pak më firm. Po pra, një furt ngjeshëse. Ngjeshëse. Këtu do bëm dhe do t'a bëm të pjesa e jashtë me këtu. Kure? Këtu.
A, thua... Tu, okej. Ma lërë mua në dorë, zditi nga kjo pun. Të lutem shumë, a mos të duket gjë vetja burë? Jo. A mos të duket gjë vetja burë që bëhesh si grua për të jetuar? Jo. Atëherë më lejo. Let me be in peace. Ore, ti fryn furçave. O, i fryn furçave sepse heq atë... Qaj, qysh e ka ajo? Vetin e kaluar. The fallout. The fallout. Like a witch. Mm-hmm. Edhe si Nagini. Oh, that's nice. Okay, reagimi im është tejet shumë i egzageruar, po që gjithsesi. Now, është momenti when we... Cut the crease? Cut the crease. Më në fond. Yay! Dhe bëjmë prerjen e syrit. E krisit. Prerjen e syrit. Tashti, kjo është pak punë me zarar. Dhe do t'a bëjmë të bardhë. Të lutem mos e hapë syrin këtu. Mm-hmm. Këtu duhet jesh shumë... prit, duhet jesh shumë e përqendruar. Në momentin do me thënë që bëhet kjo prerja e krisit, duhet edhe ta setim. Ah, të keqe, shipe! Tani, është një gjë që mund të bëhet, po që është totalisht në dorën tuaj, që të merret për shumë një nga këto furçat që janë shumë të holla dhe të definohet pjesa e prerjes. Por që sigurisht në momentin që e bën këtë gjë nuk duhet të kesh pirë 20 kafe siç kam bërë unë. There you go. Mund ta shoh dhe një shape super. Okej, tani po më ndjen. Tani po ndjeve një dragë që po ndotoj. Po vjen i jetë, tani verorja. Veçem verorja. Merrem edhe me ngjyrat. Veçem merresh edhe me ngjyrat, sipër un kam një dallë ndyshe këtu, kështu që të vinë dalë ndryshe këtu të shpia? Po, kanë ardhur njerë dhe më kanë bërë këshu folen tek dritari andej, duke qenë se dritari e dhëmë sëndi nuk hapet kur, so... Me kanë gjetur. They were like, bitch, this is ours. Let's claim the place. Ju rikujtoj, unë nuk jam make-up artist, e ke pare sysh këshu që nuk ja kam idenë se si bëhet kjo punë, di vetëm si e bëjtë unë të surati im, nuk e di pse, nuk e di si, nuk e di ku e qyshe tek, di vetëm kaqë. Unë zakonisht më pëlqen. Kemë ndonjë njëherë që do në karrierën tënde do të thënë në fillimet ose situatë kur ndërroje që për punën që do bëje, që do kaloje tek make-upi? Jo. Shiko, unë në fakt, me thënë të drejtën, çdo gjë e kam konsideruar si ndihmës për qëllimin tim kryesor. E ke parasysh që ai është personazhet që unë luaj, edhe ku do të mos e çfarë. Kështu që në fillim absolutisht nuk e kam imagjinuar që do kaloj edhe make-upi, nuk e kam imagjinuar që do editoja video apo ku do të mos e çfarë. Kështu që të gjitha këto gjërat që i kam mësuar tash në funksion të gjës kryesore që është profesioni im si aktor. Dhe në momentin që të duhet, pastaj ka dhe një gjë tjetër, sigurisht për mua është shumë komode kur dikush tjetër më bën make-upin, of course, sigurisht. Por në fund të fundit, ja, unë i fryj furçave. Por që rikujtoj në momentin që un kam një koncert për shembull jashtë shtetit, un nuk mund të marr me vete një make-up artist. Mm-hmm. Dhe logjikisht duhet ta bëj vet make-upin. Jemi kaq keq me termat, e ke vërë që me, sidomos me termat e make-upit jemi shumë keq. Mundohem të shpik, po është e vështirë. Përveç se produktet janë të gjitha të krijuara edhe si koncepte dhe si teknika të gjitha. Apo edhe jo. Në të krijuara të gjitha jashtë, normalisht për Shqipërinë çdo gjë është e huazuar. Tani na duhet të vëmë the eyeliner, yep. The eyeliner ne do ta mbulojmë të gjithë totalisht pjesën tënde. Do të me siguri do të bëhet edhe kjo pjesa këtu pak aty. Yep. You know, okay. Do të thonë do kesh thjesht një lok më të madh me eyeliner, kështu që tani do të vizatojmë eyelinerin që praktikisht për ty do shkoj afër vetullës tënde origjinale. Në të shë vetën se nuk e shë nga tje. A mi mund të definohet edhe më mirë, po që... Okej, super, duket, like,
snatched. Si nice kjo. Kjo ideja që do të thonë gjithë që palla ime është eyeliner edhe fake të këtu. I need to do this makeup now. My new makeup. They we're back. They ja ku erdhëm. The eyeliner is snatched. Ai sa mundëm. Ju gjithë me në bëri vetë, po. Jo, jo. Unë thjesht definoj. E pastrova i qik, do të thënë ne të dy, se nuk e thamë, se do të thënë. Ne të dy jemi britjav këto, do të thënë. Njeri më perfekcionist se tjetri, dhe hard working. Që do me thënë... Që punojmë shumë. Dhe që flasim gjithë shqip, gjithë anglisht. Dhe kjo nuk është shenjës, po it happens. Unë do njerë, kur pi alkohol, flasë edhe këshu në gjuhë të pak kuptueshme, por që... Too much information. Flas gjibrish qëhet, që të bëthën është një gjuhë këshu. Ma që të kisha marrë ndë një gjuhë unë, edhe Alexi da të regon të sekrete, pas të shantazhoja për gjërat që ke thënë. Nisë super. Na, unë i them këshu, live. Zdo bëja lek unë e keni? Jo, nuk do bëja lek. Do t'ja hedhësh një tjetër bricjapi? I don't think so. Do bëjë tani. Oh, by the way, e bëra set me këtë të season. Ska drita. Ska drita. A ka i që tjetër më... Të zez. Jo. Që përfajson më shumë fëmirin tonë, do me thënë, që s'ka pas asë njëherë drita. Të shtë ku t'ju më... A më ke pas drita ti, ke përke qenë? Unë më shumë ti me s'ke pas bukë, jo më drita, po... Nejste. By the way, që vinin dritat për t'par... O, Dragon Ballin në Naruto, kë ke pas parti? Dragon Ballin kam par. Naruto ja ishte shumë me më vonë. Ishte më vonë. Ke parë Sailor Moonin? Kam parë Sailor Moonin. E ke parë të Italia Uno? E kam parë të Italia Uno, po. Okej, okay, kësë brezi që ka qënë Sailor Moonin atëherë. Unë jam brezi që Sailor Moonin sa kishte dalë, ishte kështu. Që është kjo gjë e re? Së në jam parë të Bang Bangu, se nuk ka qënë. Ke bërë në një nga ato audio? Të Bang Bangu, kam bërë pa fund. Kam parë që ke bërë Bentenin, po Bentenin s'ka marë. Asun. Që ke bërë të dub? Nuk e mbaj mend, nuk e do të them kam dubluar ka shumë gjëra se nuk e mbaj mend. Edhe ndonjëherë mund të ishte dëgjoj zërin tim atje edhe thaba, "Oh, e kam bërë edhe këtë." Kemi heqen e heqen e edhe prezantim përpara. Heqen e ngjitave. Ngjitave. 1 2 Alleluja. Dhe një çim. Të thashë duhet të vija atë në kokë të parukes. Po. Like take a look at that. Shifë, shifë me kështu. E, duke në sytë gjigan, do me thënë. Super, wow. Do jemë në lidhje familjarë? A do jemë në lidhje familjarë? Jo. Me vestire? Jo. Po. Po? Po, të farë kësu... Po duke qënë se, jo, të shi që do zakoni, si që do zakoni, në momentin që unë po të lyej, atër e ti presupozoj e ti jesh my drag daughter. Do me thënë goca ime. Oh my god, goca ime personale. Goca ime personale. Jam gja goca personale, kështu që është fix. So. Merësme. Okej, u atë për ndërët. Po, pra. Tani do... Kështu, pra. Tani, unë përdor këtë, like, pa furçë fare, thjesht për të kaluar... Teo nga poshtë. Një e keqe për të përdor produkte, da një qeme. Ska gjë, do t'i japun faturë në fund, mos u shqetëso. Ku e kemi këtë dalta fshinë, shik. By the way, doja të pyesja. Nga gjithë, nga shanërat, po si më të thuet, nga gjithë vëndet ku bën, ku ke punuar si aktor, sigurisht. Besi ke punuar edhe në teatr, ha? Po. Veri natë që se kam parë, së në teatrën e kam shumë qef. Dhe unë në teatrë kam bërë shumë role, sepse normalisht njerëzit tani njofin rolin e vezyës edhe rolin e mamas. Dhe thonë, aaa! Mamaja! Por që unë kam bërë edhe shumë role në teatrë, mund si shtë role burrash. Ma vërte? Ua! Ja! Kështu që në qofë se vjena e pyetja që, ua, Alex, pse ti luan gjithmonë role grash? Mua më vjen të them, kam bërë 120.000 shfaqe në teatr që kam luajtur role burrash dhe sikur s'ka ardhur ti shoh sepse është teatr. Prapë, unë sa herë shkoj te teatri është plot. Pse thuhet që teatri s'ka shikues? Apo thuhet ti edhe për shembull shumë shfaqe me javë të tëra. Shikoj. Gjithmonë kur shkon aty, tulin në stol, për shembull.
se nuk ka vënde. Unë nuk e di varet kur ke rastisur, por në kohën domethënë kur unë merresha me teatr, sepse pastaj unë lash teatrin, nuk merresha më me teatr për të vetmen arsye sepse duheshin lek. Për të punuar te teatri? Jo, duheshin lek që unë të mbijetoja. Teatr. Ti më apo ke beauty blender? Ke ti beauty blender? Kjo është mbushur me okay. Kjo është mbushur me mikrobet e mia, kështu që nëse kemi furt. Seriozisht, ti nuk përdor beauty blender? Jo, përdor. Ti s'u ke marrë. Unë forsa ti vorrei. By the way, I hate them. Pastaj beauty blenderi la. Beauty blenderi lahet? Lahet do të thoya se lahet, lahet. Normal që. Unë nuk e di me çfarë merresh ti çu që e lag beauty blenderin tënd. Po beauty blenderi im s'ka parë ujë për një. Që kishte kjo furca që të bërë një njoll blu në të surat? Nuk e dino sa në e herë që kam përdoj në tjetë. Se lajen furcët! Bastet! Okay, këta, kjo se pastet. Oh, she's fat! Që vejer mirë. Që për thonim. Do me thonë, doja të këtë për të pyesja që ku të ka përqyrë më shumë të aktrosh apo të punosh? Në... Edhe për të kanë dhja si teatr ose, në me një është teatr i filmuar, po. Po. Në teatr që nuk të shef më njeri vetëm ata që janë aty, apo Instagrami që të shohin me qindra mira dhe nuk i njeh. Shiko, me thënë të drejtën, nuk është se kam një gjë që të them, oh, kjo më pëlqen. Është njësë si të thuash të pëlqen më shumë pizza, apo të pëlqen më shumë, ku di unë, hamburgeri, ose sushi. Çdo gjë do të thënë ka atë elementin e vet të lezetshëm që do doje domethën ta bëje ose ta kishe në përditshmërinë tënde, që pse jo të merresh me film, të merresh me Instagram, të merresh edhe me teatr. Por që nuk kujtove filmin. Di që unë e kam parë atë serialin Anabelit, vetëm se e dija që do ishe ti. Seriozisht? Po nuk e dija që do ishe vetëm 3 minuta një epizod. Well. Po nga që për të shkruar në story më duket që këtë personazh unë kam hasur. Edhe kupton, okay, tash nice, e kupton do të. Ai ishte tani do bëjmë pjesën poshtë, by the way. Ai ishte një personazh që unë që në momentin që lexova, që Dalina domethënë madhata lexoja, isha kështu. Oh, I know this person. Është kaq i shpifur sa që unë dua ta luaj. Sepse është tipiku personazhi që mund të të ndodhë, dhe kam përshtypjen që nëse nuk të ka ndodhur akoma, do të ndodhë, ku ti mund të kesh oferta nga një qoftë televizion, apo portal, apo nuk e di unë çfarë, për të ofruar, le të themi që ti të bësh atë që bën më mirë, për shumë të promovosh make-up, apo të kesh një si që bën të kanali jotë, dhe që në momentin që ti pranon, nisin dhe ta ndryshojnë. Do me thëmë, të marrin pikërish për gjenë që ti je më... Unë kam punuar fotografe dhe të sillin për shumë një foto e që ti e ke bërë në natyrë. Okej. Okay. E dua këtë foto, hajde të zyra të kë studioja ime dhe të bëjmë këtë foto. Okej, okay, mirë, dakord. Ka fillon ndryqi. Dakord. E kam ja, përësysh, e kam përësysh. Dhe praktikisht është tipologjia e personit apo e personazhit që unë e kam hasur shumë në jetën time dhe thash okay, në qoftë se më jepë mundësia që ta luaj në mënyrë shumë sarkastike, do ta bëj. Po ndonjë personazh që t'afrohet shumë ty e ke luajtur? Si personazhit më afër? Personazh, ndoshta më shumë teatr, me që janë më pak grotesk si personazhe, që të ngjan domethënë ty si Alex. Jo, e di pse. Apo të përqem më shumë të dadës? Sepse unë, e ke parë zërë, unë jam Alexi. Kërceu, unë jam Alexi, vërte, a jam unë Alexi? Më duke të folë keqë. Unë jam Alexi në jetën time të përdiqme dhe normalisht në momentin që unë luaj një personazh më përqem të dalë fare nga ajo, le të themi, përdiqmëria ime dhe të luaj diçka ose dikë që është shumë largë meje. Po pastaj në fund të fundit thon edhe një gjë që një aktor, të gjitha personazhet që i luan janë prizma të vetes vet, domethënë. Kështu që ka diçka të vogël nga vetja e vet që e fut për shembull një gjë që më vjen në mendje mua tek kënga Suflaqe e Vezirës që ka arritur 1 milion views.
1 milion views, po, pra, like, edhe, oh my god. Edhe një këngë tjetër. Edhe Fama Mama. Edhe Fama Mama, po. Së thaj që është më vjetër, më duket. Së thaj që është më vjetër. Ndoshta se mbaj më që bë hit, domethënë, edhe. Po, dhe te kënga e Suflashes është në një moment, është një moment që Veziria thot gjatë tekstit, thot dhe vetëm një vajzë ka kapur domethënë atë pjesën. Një pjesë të tekstit thot, si thot Lukja me të vogla do me pa Amerikën. Dhe këtu, sapo është cituar Migjeni. Me vërtet? Ja. Okay. Sepse Migjeni është shkrimtari imi preferuar. Dhe gjeta Vezirën si një mundësi do me thëmë për ta futur këtë... këtë copës të dhore, këtë pjesë kulture, dhe në si me lezet, në një parodi që në fund të fundit fletë për Suflaqin. Në që më këtë tragic dramatik, duhet të ndonjë nga këto veprat... Plastike. To veprat plastike, po të jo të Shakespeare-it, jo... Kam luajtur. Kam luajtur Macbethin. A, me vërta, kush ke qënë më thëshë? Kam qënë Macbeth. Të të kësa parë. E ditë, të them një gjë shumë të lezetshme. Kur unë kam qenë në Akademinë e Arteve, të gjithë më thoshin muaj që Alex ti e për role dramatike, mos si fut humorin. Ah, imagjino po. Like, okay. Sepse historikisht unë kam ditur, le të themi më ka pëlqyer që të bëj humor, ose më sakt kam patur ato influencat e mia. Më ka pëlqyer që të bëj humor, po humor versioni im. E ke parë sysh jo, nuk e di. Konvencionalia që shohim. Jo konvencionalia që shohim dhe e kam pasur edhe si kompleks këtë në fillim, sepse thoja që okay, mua më pëlqen një lloj humori që qesh vetëm unë dhe nuk qesh. Por me sa duket gjendet kopeja. E ke parë sysh nuk jemi më aq pak, po shumohemi domethënë. Ta bëjmë me me furçe, like what the fuck? Ja se përhapun. Can you even do that? Okay, go. Let's go. Dhe doja ta filmoj këtë pjesën ku unë i tregoj Alexit që furça futu në frejë. Distancë social! Baro punë shumë më shpejt se sa blenderi. Dhe blenderi e heq ke parë drag queens ti të përdorin blenderin ndoshta dhe ka. All of them. Që për të ndosë foundation se të heqit. Të gjitha. Pa për jashtim. I don't take that back, por gjithë. Për kundra, si pa, kam parë këto beauty gurët që janë pjeshka që përdorin një Morphe brush $500. Morphe brush, janë të mira Morphe brush. Po ja futa kot me ku di unë. Po, seriosisht e ke? Jemi gati për contour. Jemi gati për contour. Now we're gonna go hot. Ti nuk ke një contour brush? Let me get mine. Tregoje për audiencën që janë të interesuar. Do të marrim, se nuk po e vim për veten tonë. Do të marrim këtë kremim kontur që të vizatojmë konturin. Oh my god, kjo will cut my face, i bje. It will cut your face, okay. Girl. Okay. Dhe kalojmë të pjesa tjetër. Dhe da shoh një qik janë... Okej, do vëm pak këtu. Dhe që ti jemi, do me thënë, në regull me traditën e drag, kjo është një hap që ti nuk është e ke nevojë, sepse nuk e burë, po që ne do t'a bëjmë, we're gonna cut, do presim pjesën e mjekrës, që do me thënë do t'a kalojmë nga këtu. Për të rëmbulla koha së rëgjë, a? Ti e ke të rëmbulla këtë sepse e gotës, por që për neve të tjere do me thënë që duhet të krijojmë le të themi atë iluzionin tamam. Mos e shtypta un, për të kuptuar këtë make-upin drag, e parë shumë video? Kam parë video, kam bërë shumë gabime, do të them duke eksperimentuar me surratin e Vezirës, nëse shihni episodet e Sarasvati Shakirës ku Vezira ka lindur, do të them. Ato janë me mjekër edhe me buskuq. Do shikoni, po, do shikoni që make-upi i Vezirës është një tmerr. Me që në të ngre pa kokën lartë. E Vezirja do të bëjë një reaction. Të oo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 
Vezi e denying nuk jam unë. Ja, kështu, jo! This is not good. Okej, okay, tani më duhet të marr beauty blender. Like, është e pashmangshme kjo. Ky hap. Tani unë nuk e di nga beauty blender-i mund të marrësh sifilis, covid...
nuk mbaj përgjegjësi, ti dokumentin e firmose. Firmose, firmose. Nëse ju po e shikoni këtë video, jam akoma gjatë. Sepse e ke edituar. E kam edituar. Tani, do me thënë, e kemi hapur për sipër, poshtë e kemi lënë vi, sepse... dhe do ngellet vi. Lek, sigurisht që do ngellet vi, sepse është pjesë. Oh my god! Na, një sekundë. Opa. Wow. Love it. Dhe tani do të meremi me hundën. Do të japim një hundë të re. Tani një sekundë. Kjo është, dhe me thënë, është ja hapë shumë delikatë sepse mund të daj një hundë të merë shtrëmbër. Kështu që, how do I even do this? Këtë me zi a bëj vetës. Jo, këtheje. Unë nga kam dorë për pikturë. Jo. Dhe këtu të syri për shumë, këtu të syri, do të kalojmë nga ana tjetër për të definuar, dhe me thënë, këtë pjesën e bardhë që të duket sa më i hapur syri. Dhe vazhdojmë, bëjmë të njëjtin gjë edhe këtej. Ndërkohë duma po ha make-up-et. Tani erdhi momenti madhështor. Erdhi momenti madhështor që Eda do duket sikur ka futur kokën në një thes me kokainë ose me miell, se s'kemi lek. Mar. Arjo, tash ti gjatë këtij procesi ti nuk duhet marrësh frymë. Dhe relakso fytyrën sepse bësh me vija. Mhm. Okej. Ky hapi mos fol. Ky hapi në gjuhën e drag konsiderohet si beating the face. Dhe nga kjo vjen ajo shpreha you beat the face, që do me thënë e lyen fytyrën. Ky është make-upi përfunduar. Jemi gati për shfaqjen. Do të qëndrojmë 5 minuta kështu dhe pastaj do të vazhdojmë me hapin e 63. Oh my god. Wait. You need to see this. She's white. She's very white. Tani do ta heqim të gjithë këtë pjesën sepse pati mundësi që të bëjë. Mbylli sytë edhe hundët sepse po pluhurosim. Po pluhuros. E di ti që shpesh herë shumë drag queens diagnostikohen me atë që quhet clown lungs. Që do me thënë thithet kjo pudra. Pudra pluhuri pudrës edhe itë, është nuk është le të themi dhe ai që e mirë për shëndetin. Kështu që profesioni jon ta shpi. Si si shikoni dhe konturi i hundës doli. Wow, njëra. Dale. Okej. Dhe unë zakonisht asë nuk e definoj. Në momentin që ka në një vënd që duhet definuar me pudër e bëj, po që momentalisht është mjaftueshëm e definuar. Tash ti duhet të parapërgatis që unë jam shumë keq me buzët. Nuk di ti bëj fare. Po do alternohemi. Dhe sigurisht do vizatojmë një palbuz që janë më të mbaja se tuat. Po okay. Veta i bën... Se kam bënë rrë? Jo, nuk kam nevoj. Okej, dhe tani do të mbushim buzët me liquid lipstick. Okej, okay, unë e di që do ta katranos të pjesën këtu. Bëja ashtu! Vre vet. Si ui e si. E, hey, by the way, më përqen paketimi, se stregova si nga produkte. Ka emër? Jo. Kjo është nga Kamadu. Kamadu, 24 waterproof me vitamin E, 12 ml. Wow, pas ka gjithë. Më përqen sa e mërë këtu. Në këtë tutorial që unë presupozoj të jem make-up artist, unë ja jap në dorë dhe i them bëja vetë. Po që e bërë mirë? Falendit. Ushtë ndërkot tjetra 7 vite youtubere me make-up, unë i them, po, e bërë mirë. Për highlighter do të përdorim paletën Moonchild sa Anastasia Beverly Hills. Vdekësha unë është e vërtet kjo. Të me është me mërë këtë se e bënë më intense të faktën. Oh, ja do të shofim se. E kjo është nga furqat shekullore të mija. E shë edhe unë jam një njëri thjeshtë. Një sekund, ju lutem shumë. O, oh, sa bukur, asë një gjë. Po ne përpichemi prapë, nuk heqim dorë kolaj. Dalje me... Bëri, era e dytë. Marim atë... E reguloj, ja dhe këtë teatrin. Ti ushtë pak presion, të as. Se u hoqë foundation. Uuuu! Nuk shabë gjë. Ma të dhe më këtë. Vjen pak... Të zbosi... Të është të bërë si pudër. Vjen pak si Morticia Adams. Po pra.
Verore Mortis. Verore, oj, Verore Adams. Që jeton në Amerikë. Që jeton në Amerikë, e ka burrin e huj. A, po, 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 fik. Do të vendosim qerpikët. Yes. Kjo është, kjo është ngjitësi? Po. Yeah. Let's go. Oh, zoti mat, më në fund po ngjis një pal, më në fund po ngjis një pal qerpik me ngjitës tamam sepse nuk e di domethënë. Thonë. Unë zakonisht u ngjit me spirit gum, ngjit me prozaid, ngjit me ku diun. Okej, mund ta bash. Flokës. Do të ja kështu me. Po hap tont. Kam mbyll që just in case anyone. Tada. Tak sa ditë të kisha marrë një të ri. Jo, shumë mirë këtë thotë regana që është ekspertë. Ky është, e, me sa e kam parë edhe unë e kanë lëvduar shumë, edhe thonë që... Thonë që nuk do shumë kohë që të qëndroj, do me thënë. Okej. Okay. Atëre, këti gjë nuk do të avëm të sy, do të avëm pak më sipër, duke qënë se praktikisht që pala jote është... Kryuar e re. A, hape. Woo! E, that's this one? Woo! That's huge! Të rezist? Është gjigante! Uau, nuk dalët farë! Okej, ta një e kuptoj që po thoje që pse ato tjerat normalet e mija janë për lower lash. Dhe... Dhe... Voila! Dhe një qëfar qërë pikësh gjigant që janë. Dhe me thënë, unë nuk shod do të haters nga këtë. Njerës pashije. Edhe që nuk din bëjnë make-upin. O, zoti madh, Veroria është gjallë. Është here. Është here. Tani, okay. Jemi gati për flokët, për veshjen dhe për aksesorët. Dhe... Shtu që dhe Veroria do të vijë, do me thënë, 100%. 100% të kjo. Wow. Hajde. Like, what? Dhe, për para jush, publikut të gjërë, të YouTube-it, Instagram-it, TikTok-ut, Facebook-ut dhe, ku di unë, Ulukut, kam kënaqësinë të ftoj këtu me mua, të parën, të vetmen, Verore Adams! Verore, përshëndetje. Më falë kush ishit jo? Veroria që nga shejdi. Po si shtaj ati? Nuk e njëf ku si shtaj ati? Verore jeti. Dhe me thëmë... Më thuaj si ndihesh. Nëse kam dëgjuar që njerëzit... Nuk duke shmarë si të gjithë dhe tani po më trëmë. Like literally ish kam 2 orë që po e lyje dhe kur të shofë qëtu në versionin final duke shë frikshme. Si të thash kam dëgjuar që njerëzit nuk ndihën e trupin e tyre. Okej. Po kur e shofë vetër aty. Like nuk e lidhë do. Ua Verore, sa të fryra që i paske flokët. I bëra të parukeri meriti. E të mërshme. Si jeni ju stresa ullët? Në me stresa e ullët. Se unë jetën time në Amerikët. Është në Amerikët. Veroria është alta sociedad. Vjen nga Amerika, është martuar me një burë, prandaj e ka Verore Adams. Po, është një nga më të mëdhenjtë e Wall Streetit. E ke parë filmin në... Wall Street? Si janë di titullin e motër që sa a i në gjitë me... Leonardo DiCaprio. E, me atë, do me thënë. Ka qënë burë jem atë. I ndarë, do me thënë? Ju më ka qënë atëherë. Nuk bashdo në tjetë. A, së... Maroj filmi. A, maroj filmi? Thashtë të ishe beqare, ta thoshim që Verore në kemi beqare. Jo, jo, nuk jam si vezirja unë që i ndronë gjithë kohës. Unë e gjitha një rash telebingos. Rash telebingos. Okej, më rrë, arditi, më afipje. Mirë me Verore, me trashgjimët. Qa të temë? Tani është, jo një sekund, tani është... Tani, besim ke bërë surpriz në videoklip gati. Tani është, po, tani është momenti që ti të bësh një slow hot montage vetëm. O, zote, i pëtëm. Të kamera. Ka shumë bapë. Suffer, bitch. Mirë se erdhe një jetën time.
Dhe, po ju lë me verore. Nuk mund ta, më thën, mund ta marr me pak me mend se si mund të ndihesh ti, domethën, nga çon të kthehesh në gjithë këtë super pjeshk, më thën, jo këtë, se këtë jam unë, domethën, në atë që bësh ti. Në atë që bëjmë unë. Ej, por që, wow, okay. Let's go with the montage. Kjo është vepër, hajde fol ti tani se unë. E di, ishte një kënaqësi shumë e madhe për ty që unë të pikturova fytyrën. Tash të rrecerë kënë brevet. Ishte kënaqësi e jotja që më takove mua, domethënë. Po, dhërorja e familjes Adams. E familjes Adams nga Amerika? Nga vjetkuqi i New Yorkut. Unë jam në New York. Nga qerreti i New Yorkut. Për te shakave, do bëthën, nuk arrita një fetën, edhe Aleksi vet u mahnit dhe u surprizua nga puna e ti. Nga bukuria. E, ime, normalisht dhe parukës dhe të gjithë. Jo, vërtet është një super, super look. Një iluzion që e kuptoj magjin, do bëthën, që ka dhe drag edhe dhe gjithë gjith, kultura, do bëthën. Super, super, super gotë. Gotës. Për një... po jo, do të falenderoj shumë Alex që më bërë pjesë. Të familjes tënde dhe familjes së drag make-up. Po, sepse tani duke qenë se unë e pikturova, konsiderohet si goca ime drag. Personal. Personal, si goca ime personal. Domethënë unë jam goca e vezirës, kështu që tani e tutje, vezira ka një vajzë, quhet Verore. Verore, po. Dhe që të dy jam me V. Po, tamam. Okej, mirë. Për të gjithë ju që nuk i keni bërë akoma follow Alexit që është e pamundur të mos i keni bërë, por ja bëjni follow këtu. Në description box do të keni linkun e kanalit të Alexit ku ka të gjitha video të compilation të mamit edhe djalit, të ja vendosni familjes tek televizion. Te televizion. Edhe kështu, në një fjalë të fundit Alex. Bitch. Yes. Pik. Jam shumë krenar për ty, për vajzën time Verore Adams. Okej, okay. Faleminderit. Me ka që mbylliu dhe video, në shemi në video tjetër, dhe bëksu mua, jo kësu. Mua! Si për bolla. Okej, okay. Bye.